Të gjitha godinat e shembura nga tërmeti fuqishëm që preku Shqiprinë me 21 shtator që janë bërë të pabanueshme, do të rindërtohen nga fondi i rezervi buxhetit të shtetit për emergjencat civile, por të gjitha ata që do të duan të ndërtojnë vetë godinat, do të kenë procedurat e lehtësuara, bëri të ditur kryeministri Edi Rama në një konferencë për mediat, ku tha se leja e ndërtimit do të merret brenda 5 ditëve pa paguar asnjë taks. Ndër të tjera, kryeministri Rama u shpreh se komunikimet me presidentin e Francës Emmanuel Macron i ka pasur për tërmetin kur homologu ka shprehur solidaritetin e tij për pasojat në Shqipëri, po referuar vendimit të Parisit zyrtar për çeljen ose jo të negociatave. Kreu i qeverisë tha se ky vendim nuk varet nga ne. Nuk varet nga ne. Varet nga të tjera arsye jashtëmesh. Nëse në Bundestagun Gjerman ne kemi një marrëdhënie tjetër për shkak të një angazhimi tjetër politik në raport partijak me Shqipërinë. CDU-ja është partia politike më informuar në botë, po është edhe vetëm jam e thënë drejtën. Kështu që s'është një rast i përgjithshëm, një rast i veçantë, është më informuara edhe më disinformuara patjetër se ka një kontakt vazhdueshëm me Shqipërinë etj. Dhe janë shumë skrupuloz. Dhe përderisa ne kemi kaluar dhe Bundestagun Gjerman, do të thotë që s'ka më asgjë që lidhet me ne. Të zbatoj platformën e opozitës së bashkuar për zgjidhjen nga kriza ose të hap kraun, kësaj deklarate të liderit të opozitës Lulzim Basha, kryeministri Edi Rama i është përgjigjur. Është njësoj tani si një karrocë me kalë ti thotë një treni hap kraun. Tërmetet artificiale unë kam dorë t'i krijoj, po s'kam dorë t'i parandaloj kur ndodhin diku tjetër. Tërmetet larqoft naturale, askush nga ne si ndalon dot, ajo që ne kemi ndorë është të bëjmë atë që kemi ndorë. Çfarë nuk kemi ndorë, as nuk e bëjmë dot dhe as nuk për më tepër e imponojmë dot.